dhe e fundit është kontrata koncesionare që po ndërton zotë një. Për atë që, konsiderohet biznesi të ardhmes. Për 4G-n, 4G-n, zotë kryeministër. Tenderi i cilës është hyrë... Faleminderit. Mbaroi koha. Mbaroi koha. Ka marru koha, zotë kryeministër. Mbaroi koha. Mbaroi koha, ju lutem, uloni, zini vendet. Uloni. Zonja kryetare, zotëri deputet. Edhe njëherë duhet t'i kthehemi pasurive dhe pasurimit të shqiptarve.